Bukën tonë të përditshme të falë fajet tona, si kështë ne ma falë fajtore tanë dhe mos të ashtire nga që përshpëtonë nga i ligu, se jo të jenë vetëria dhe fëqia dhe lëvdia, atë në bërë dhe shpiti shenjë të një e për erë dhe një jetë i jetëve. Bashkë me shpiti dhe që kanë mbaruar prej është për të shpirtin e shërbëtores të ndë dhe rujtë e jetë e lumë që shpramë të jo njeri dashës, të preja jote ku prejën gjithë shenjë të rëtë të pre dhe shpirtin e shërbëtores të ndë se ti e vetëmi i pavdekshëm. Lavdiati të bidhe dhe shpirt dhe shenj, ti e përëndia që zbrite në fer, dhe zgjidhje dhe mjetet e lidhur e ti prallë, shpëtimtar pre dhe shpirtin dhe shërbëtores të ndë, ta një e për erë dhe një e ti jetëve, amin, o vijgjere shëvet me kulluar dhe për lyre që linde përëndin pa farë, dërmje to që të shpëtoj shpirti shërbëtores të ndë. Më shironë o përëndin si pas më shirë sante të malë në digjo dhe më shironë, Ti fashë vedashje dhe padashje, që të ti përëndje të vendos shpirtin e saj ati ku përëndje të drejtët, më shqyre për një një kjeve dhe ndjesin e fajt e saj, prej krishin për një pak dhe shpërën një son le të rypin, ka një zot, dhe të dhemi zot, i më shiro zot, përëndje i shpirtin dhe trupi shkële të diket, po dhe djallu, i zore po të sinjet, ti e të preja dhe shpirtin e shpërën të fjetër, marigon, vendën të vendën të dhe mbje i dërim e pshërëtima, gjdo më kartë bërë të pesaj me fjallë e punë në mendje, ka që përëndi i mirë dhe një i dashë, sa një të mos bjerë më kartë, dhe të në tjepa më kartë, dhe së tjerë dhe të simë dhe që vërtet, se ti e një gjallëja i jeta dhe preja shërën të fjetër më marigo, të ishë përëndia ju, të jem lavdim bashkë në kafëllim, dhe shpirtin të tërshen një bjetë bërësta një për erë dhe një jetë dhe, amin, lavdim e ty, o të rëmishme lavdim e ty, lavdiate, dhirë të shpirtin shenjë të një për erë një të vejnë, Mëshiro Zot, Mëshiro Zot, Mëshiro Zot, a i që ka pushtet me dhijalë të vdekur, që mbeti vadeshme që me gjallë kësë të vdekur, kështë një vërte me ndërinjë e timet e nënës, pa që nuk e bapër lyve, ta apostve të shenë lagurur të gjuhet, dëshmojë të shenë lagurur të mund shkë gjuhet, në vetë amë shënarë dhe i për urtë, vrejtë të shenë Abraham, Isak, Jakob, të shëndje dhe mikro të vazak, ka një shpiti qëtorve ti, shpirti në shërbëtorës e ti, Marigoj që lagurur për nesh, pa vendosë të në prengjën e Abraham, të mërë bashkë dhe drejtët, me të nga mëshiro që për ndi mirë dhe njëri dashës. Shirono dhe shpëtona.